Që ndihem shumë është gabim apo problemi është pika e parë e rendit analizë nga sektori analizë nga sektori i shërbimit bujqësor veterinar dhe mjedisor mbi masat që janë marrë për sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë, mbi mbjelljen e pranverës, struktura, kultura, gjendja, liqeni, luftia, kanali kulluese, vaditëse, vaksinimet, domethënë i ka Libia. Po Libia, ti e ke këtë material? E bëre. Po mirë, që s'ka ardhur ai nga japi, me gjithë ti nuk je përgjegjës zyre, që se je bari Libia pa i të bërë? Ose ai, E kemi bërë të tërë. Ha? Po të dhe letoj ju. Po, kemi dikuar nga vitit dhe vitit kemi nga Me që jeni. Herën tjetër, Jo, jo, do të vi ai. Me që keni përgjegjësi njësoj, Njësoj e ke. ose do vini të tre, ose do vini të tre, ose nuk do vi asnjëri. Ose do vini të tre, ose nuk do vi asnjëri. Në rregull. Për shërbimin veterinar, kush përgjigjet? Nga zyra juaj. Asnjë. Po kush e ke shërbim veterinar? Si e keni? Po s'ka, kështu e ka emërtimin. Ha? Mbulohemi nga sektori veterinar Gjirokastër. Po mirë, po ti si e çfarë do të përgjigjesh ti specialist? Ti as specialist, ti as Po si jam specialist në atë fushë, Po çfarë do? mbulohemi nga ata. Mirë, në rregull, çfarë do? Pa pa ti ne po çfarë keni shkruar? Po kryetar, po pse duhet paraqiti material ky kur nuk është i përgjegjshëm të thotë për ato që do t'i kërkojë? Jo i përgjegjshëm. Po ja, po ja, për çështje veterinare ky thotë po s'kam vjen ai na lexon po nuk i quhet. Unë jam i mendimit në rast se do duhet informacion tamam për së mbari, të kalojmë mbledhjen tjetër, të vinë personat përgjegjës për të gjitha fushat dhe të diskutojmë. Atë çështjen e veterinarisë mund të me raport. Problemi i bujqësisë nuk ka çfarë për vetë. Problemi i bujqësisë duhet të raportohet. Por problemet e bujqësisë i ka që në vitin X në kohën e kolerës i ka bërë një material atë që të lexon prapë kjo. Va. Ja, prandaj ta sa lexoj shumë të Okej, ja ta dëgjosh. Hajde. Vetëm të mbarështimi artificial po të punë. Këtë punë. Vetëm të bujqësia. Unë kam marrë ato. A mo një petani Po drejt. pas kemi filluar. Për sa i përket fushës së Lere bujqësisë. o ta drejt. Rrim ka të ku Bashkia Libohovë ka në territorin e saj 3240 hektar tokë bujqësore, nga e cila 2470 është ndarë, pjesa tjetër ka ngelur pa u ndarë. Këtë na e ke thënë dhe para 4 vjetësh. Po s'ndryshon ajo. Po mirë, pastaj thua që e keni që para 4 vjetësh. Dua unë, s'dua unë nuk ndryshon. Po ndryshon se kanë rënë dhe me gjirarta. Tani, nga tokat e ndara, kultivohen 50 rreth 50% e sipërfaqes së tokës bujqësore. Edhe këtë na e ke thënë para 4 Vendin e vjetësh. parë e zën fora gjeret. Edhe këtë na e ke thënë para Po 4 kështu vjetësh. është realiteti. Jo, mos ish kështu Kështu është realiteti. Realiteti mbaroi. Se ma shërbimin po. Po të vijë Libia këtu do talet me ne të mbarë tani. Seriozisht e ke edhe ti këtë tani që po na po. Në vend të ditë janë drithrat, Ja, ti ke. ullinj, pemë, frutore, vreshta dhe perime. Në vitin 2026, sipërfaqja e kultivuar me grur dhe është 82 hektar. Po vjet sa ishte? Ja, ne Rreth kam. 80. Rreth 80. Ka rënë direkt. Ka Jo, shkuar shtuar 2 hektar. Gjeni jemi. Si e di? Në këto kultura, janë kultura të vjeshtës, janë kryer shërbimet, kryesisht Çfarë shërbime? plehërimi azotik është. Kur ato i kanë kryer fermerët, ti ç'ke bërë? Janë kryer më. Nga kush mo? Por e fermerët se bujqësia private. Ah, po ti ku je këtu në këtë mes? Ti i thua datat kur ti hedhin? Jo, interesohemi. Ti? Interesohemi. Po interesohesh ti. Tani do më lësh. Do më lësh. Duhet me mos ta qash. Por dhe po vazhdon hedhja e dorës së dytë të plehërimit azotik. Ua ke Nuk ka thënë. përfunduar. Ua ke thënë dhe Nuk ka këtë. përfunduar. Ua ke thënë se mo? Për mbjelljet Po pranverore. ç'a hedhin? Dapa po ç'a hedhin tani? Ure. A ure? Ah. Për mbjelljet e pranverës. Ka filluar mbjellja e jonxhës, një pjesë, nuk ka përfunduar Po pse? për shkak të kushteve të motit. Kanë hedhur Moti me reshje nuk ka favorizuar fermerët për të mbaruar mbjelljen e Sa hektar janë mbjellje sa kanë ngelur? Nuk ka se evidencë të saj. Për një gjë për realisht. S'ka, Nuk pra. ka. E nuk e arritur sot të evidentosh më, domethënë ta Jo, marrë. se unë nuk di se sa janë do mbjellësi. Ah, Kur të përfundoj atëherë po. wow, si, do t'i marrësh pas. Jo, do t'i marrë të kërë. Për mbjelljet e pranverës në një nga kulturat kryesore që kemi ne është kultura e mjeshit. Dhe këtu ka filluar përgatitja e tokës për mbjelljen e saj e kësaj kulture, sipërfaqet janë të vogla, ka 6 hektar në Bulo dhe rreth 8 hektar në zonën mbi Kohovën e Bashkë. Domethënë gjithsej në bashkim të të 14 hektar mbyllen. Jo, kaq ka filluar mbyllen, pasi nuk dalin mirë, nuk dalin mirë dhe i kanë lënë për Nuk kujdes toka mirë. Po se se të turist. Kalon, Po ti nuk ndihmon gjë që të rregullohet toka? do ndihmon. Okej. Tani ë, sektori i kullim ujitjes. Në kullim është planifikuar për ndërhyrje në kanalin KT1. Ai planifikimin e dim se vetë i kemi bërë, po ç'ke bërë deri tani them. Ne themi analizë ç'ke bërë, kjo është Kullimi do të mbaruar apo Tani, po, Kemi bërë, 30. Kullimi është kryer gjatë vjetës dhe Është kryer, është mbaruar kullimi gjatë. është bërë sa kemi arritur. Po ti kryetar pse ku është? Sa- sa kemi mbaruar arritur. kullimi thotë. Reshjet që jo, reshjet që kanë rënë, sistemi Presidenti e ora. ka përballuar me sukses. Kemi pasur shumë pak përpjekje në pjesë të veçanta dhe në sipërfaqe të kufizuara. Është planifikuar të ndërjet dhe këti njëshi, këti dyshi dhe këti gjashtë. Këta janë kanalet të dytë. Cili është këti njëshi, cili është këti njëshi? Është kanali Shepës që u pastrua. Njëri është majtas, njëri është djathtas. Ne kemi përqemin votarëve. Njëri në veri, njëri në jug. Pa kaluar te kjo, unë pak më para, pak më lart kisha gjëra të tjera, pa shifra të tjera, nuk i Le di. të marrë, le të marrë. Po janë shifra po i kaloj poshtë. Ja i kalova sepse ato shifra është të thënë. Ato janë të vjetra. Jo, janë të njëjta, prandaj i kalova. Të njëjta janë, po pse si janë? Gjithashtu është planifikuar të ndërjet të kanali ujitës në Sus, nga mulliri i Surës, i ka qenë, deri te lajthit e Getokumës. Është një kanal ujitës, ai ka ngel pa u pastruar dhe shërben për gjysmën e fushës së Surës. Gjithashtu është planifikuar ndërhyrja në Klapov, Klapov është një kanal udhues, është kanali kryesor i fushës së Klapovës, i cili bajti vite që nuk pastrohet, nuk është kanal me përmasa të mëdha, mund të krijet nga çdo lloj mjeti dhe nuk ka volume të mëdha sepse nuk i shkon, nuk ka gjasë. Edhe përmasat i ka përmasat të vogla, në krahasim me kanalet e pjesës fushore si në fushë të Likovës ose në Savis ose në Gjithashtu problem ka ushqisi i rezervuar të Sukës dhe të Lapovës. I Sukës ka një defekt i cili është dëmtuar betoni, e kemi rregulluar vjet, po përsëri ka rrjedhje. Do shkojmë një ditë ta pastrojmë dhe ujë të likë plotësisht. Gjendja e higjienëve në përgjithësi është e mirë. Po, Tani ta pastroni ju, s'ka mëshira tani, s'ka kosto ta pastroni. Jo, ka burim atje. Atje ka burim. Është burimi i Fontinojt. Tani kanë gati pjesës. S'ka të kohë në Republikë. Po, s'ka për të mbushur më se do vjen mëshira, sa do të jetë burimi, s'ka. Jo, jo, ka burim. Ai burim që është të shkoj. Ai që është, po ta mbushi do ai. Është mbushur. Është mbushur. Higjenet, higjenet janë në gjendje më të mirë për sasinë e ujit të rezervuar ose të akumuluar. Në krahasim me të gjitha vitet dhe liqeni i Lapovës që ka problem është mbushur më shumë se vitet e tjera. Tani për strukturën e mbjelljes është herë. Pasi mbjelljet nuk kanë përfunduar, për vetë dhe edhe kohës dhe kushteve klimatike që nuk janë shumë të favorshme. Me përfundimin e sipërfaqes së mbjellë, do hartohet skema e cila është detyrim jo vetëm për fermerët, po dhe detyrim ligjor. Nga detyrim edhe për nafta. Tani lidhur me B-dyshin. Me B-dyshin, i cili është kanali kryesor që ujit fushën ku kultivohet misri, është bërë azhurnimi, ai ka mbushje dhe janë bërë dy shkresa drejtuar bordit i cili e kanë pronësi të kanalit. Shkresa e fundit është bërë në muajin mars, në mos gaboj, unë 16 unë 17 mars. Unë e kam lartë, ku i kërkoj pastrimin e B-dyshit dhe monitorimin e liqenit të Toptisë për sezonin e ujitjes në 2026. Më kanë kthyer përgjigje që ne do ta pastrojmë dhe kam mësuar sepse është bërë dhe azhurnimi, ata kanë çuar një ekip me inxhinier topograf për të parë volumet e mbushjes në këtë kanal. Deri më sot nuk është pastruar, por kanë filluar punën për Për ne flasim me që i takojnë bashkisë, për kohë të bullimi, të kërkojnë një për për Apo e ka evidentuar o ti. Jo, i kam kërkuar. Mirë, mirë. Se nesër, thua pse si ke kërkuar. Vazhdo, mbarove. Kur të mbarosh, më thua që unë mbarova. Unë mbaroj e Mbarove i be. Mbaroj. Mbarova, thuaj se këto janë problem. Po, kush ka pyetje? Pyetje? Po, po patjetër. Pipe, mbase këtu ka dhe specialist dhe qytetari të dashur që ai djali i fundit që të në atë fushë dhe me ata mirë është të debatosh dhe të sqarosh gjërat e po. Për sa i përket materialit që ke bërë ti këtu Libe, unë dëgjova gjëra që ti na the çka kanë bërë fermerët. E para, dhe e dyta që keni planifikuar ju. Këtu kuptohen nga materiali. Do me thënë, Libe, në një vit a 6 muaj që ne po bëjmë këtë analizë të ditë të informacion për bujqësinë, unë dua, derisa këtu s'më ke shkruar asgjë, dua të më numërosh me radhë ç'keni bërë ju si bashki në ndihmë të fermerëve dhe Në 2025 e ke fjalë. Po, pra në të 2025 pra më thuaj çfarë keni bërë. 1 2 3 4 5 i thua ku keni ku i keni ardhur në ndihmë fermerëve. Do me thënë, si bashki, çfarë detyrime që kishin planifikuar për t'ja ndihmë fermerëve vjet ose para 6 muajve kur që analiza? Janë të Dhe çfarë keni bërë? Çfarë janë? janë të pasqyruara të gjitha. Ku? Ku? Në pasqyrat jo në Po e më thuaj tani po jo ç'po në raport. O zotëri, ç'po të pyet, mua të sjellë raport të zotëri. Ku nuk më thua asgjë ç'ke bërë. Çfarë ke bërë, pra, a mund të më numërosh? Do të thënë, si e ke ardhur në ti kryetarit më valla, fermerit tu. Unë mund të t'i numëroj Po pra numëroj. dhe janë të pasqyruara. Po, po ku pra janë? Jo në raport të thash. O zotëri, po a ke sjellë raporti më këtu, pastaj ka drejt krenari që ne bëjmë mbledhje kot me ti pastaj. Jo. Po do të shumë. Po, ë, A, raporti po, është a ke ardhur të raportosh çfarë i ke ardhur ti fermerëve të tu? Më thuaj çfarë ke bërë mos zotëri? Ku e ke? Ku ta lexoj unë që ti ke bërë, ke hapur kanalin, ku ti unë çfarë the tani zhepën, a ku ti çfarë drejtë ke bërë? Ç'i ke bërë në Pravish, ç'i ke bërë Libohor, ç'i ke bërë Lapov, më thuaj konkretisht çfarë punë ka bërë bashkia? Çfarë ke bërë te Doftia? Atje që i po ikin tokat te Baçi që e tham dhe para tre mbledhjeve ku ju sa tham, më thuaj po çfarë ke bërë si zyrë bujqësie? Çfarë masa ke marrë? Tani gjatë vitit 2025 Po, është rregulluar sistemi i rrugëve bujqësore të blloqeve. edhe një. Sistemi i rrugëve bujqësore në gjitha blloqet. A gjitha mund s'ke bërë, ose Në të gjitha blloqet. Asgjë nuk ke bërë. Dhe është hyrë dhe te rruga Asgjë e nuk ke bërë. Stojan. Dhe te rruga Ka bërë të rrugës Stojanit. Tjetër. Ka bërë të rrugës Stojanit, pse ti ke? Unë kena prisha skola e makinës tani e vetë vetë, që vjen për lashtë. Po vjen, Me sejmë. nuk ka shkuar 3 ditë në Stojan dhe është rruga më e mirë. Ore, je qorë mo. Më e mirë në të gjitha. Unë kena atje me prisha skola. Po mbaroj, po mbaroj. Po jo, Po është me e Stojanit. po le të po pyetje, pastaj Vazhdo, vazhdo. ai Vazhdo. Ti ma të ka qumë, po ishe vetë, se sot e me makinë poshtë. Po vete me këmbë, ishe vetë i treti. Si sa në makinë? Ishe ti, se e dhe në ai i në Emranishës. Po pini vërdallë. Ah, e vje vërdallë, bëj. Donim të futni makina apo. Ah, ile e pesë e fukoni si që e shkilla që zbora. E ke të ulët o. E ka të ulët, ë? Jo, po. Të zë hepurin nga mbrapa tani. Të zë hepurin nga mbrapa. U i ka të si atje po. Pse s'thua të vërtetën që e ke të ulët? Nga do na si mo pa të të të. Ai rruga në Stojan shumë mirë që tani. Kalon te kamioni. Po kamioni punon si kemi atje poshtë shumë mirë tani po le tani. Po se ja të vemi ta shohim tani. Ai të vemi ta shohim tani. Ai të vinë të tërë ta shohim e të japin gjykim. Tamam që rruga si. Vetëm ta shohim. Po ti video ta bëj nesër. Si video. Hajde. Shumë mirë që rruga, sa po është. E ka, o baci, po e ka fjalën në Altini, po pse? Unë ke po gënjero, di po po. Ore po mos janë të pret fjalën. Le të mbaroj ty me komunikimetër, pastaj po ka kuqësore, janë asfalti me beton rrugës kuqësore. Tani rruga për një Stojan ku jemi, ku jemi në që nga që nga kthesa te pika, edhe po është mirë, po është mirë rruga për të shkuar. Është është Po Oliver, po të dëgjoj Oliver. Tjetër ç'ke bërë? Tjetër. Po. Është rregulluar rruga bujqësore përballë Amitës. Përballë? Përballë Amitës. Po. Nga hyrja. Do të tani bashkia ka rregulluar dy rrugë, një rrugë që theti atje në një pyll. Jo, them për rrugën. Po. Për kanalin. Po. Është ndërhyrë në Pyjor, në Kapërgjinë. Te vaskat në Kavak. Te kanali në Sukh. Po që të lutem se Te kanali në Sukh. Se s'po e dëgjoj. Te kanali pjesë e poshtme e lajthive të Gelos. Po. Dhe në dy kanale të tjera në Sukh, në krahun e liqenit. Po. Do me thënë. A ti për cilën periudhë e pjesë, këto kanë të mirë. Po, 25. Këto i kanë 25. Po. Po, di be. Do me thënë, sipas teje, fermerët s'kanë asnjë problem. Janë rregull. Sipas teje. Do të rrugët ja keni hapur. Ndonjë ankesë. Rrugët ja keni hapur, kanalet ja keni hapur. Ndonjë ankesë nuk kam, ku është bërë ankesë, është ndërhyrë direkt. Ku është bërë ankesë, është ndërhyrë direkt. Në çfarë ka deri në direkt. E nuk fundos ja dhe fërë dhe të përgëruar rrugët. Grani çfarë? Ti atë aty be. Qytetë në poshtë gele aty poshtë. Do ti, ai ka se, ai ka se ti për ato se ti. E kaloi edhe parcelën time. S'ka të rrugë po. Pa që për parcelën rrugë. Prit të dëgjoj tani o bashkë. Po, gjëna e ka për ti këtë. E ka për ti këtë jo për Lipin se. E kam kërkuar dhe vjet në strukturë të shkollës së zyre bujqësisë. Ata specialistë për mua shiko që nga Lipi e pari. Ose do. Pa tjetër një veteriner. Nuk mundeni dot në gjithë këtë bashki mos ketë një veteriner. Larg qoftë një sëmundje, një drejt dhe kjo bashki s'ka një veteriner. Jo tash një mbledhje, pesë mbledhje para, shtoni në strukturë një veteriner. Hiqe një specialist dhe merr një veteriner. Në punë. Qoftë çfarë s'ka veteriner. Po merr në orë pune, po t'jenë si në ditë që të mua. Në cila drejtori? Ti pret sa pika drejtoria të zgjidhësh ti problemet tu. Jo, më drejtoria, si më drejtoria, ai s'e. Po të ko sa e një pastaj, jepni të tëra drejtorive. Kemi për vaksinim. Po, Lipe, po, Gjelo, kanalet e keni të bordit të juve. Veterinarin jepjani drejtorisë, po ju ç'bëni? E ka marrë më veterinarin drejtoria. Shërbimi veterinar e ka drejtoria, se ka bashki. Ore, drejtoria ka punën e saj, ti ç'punë ke drejtorin ti e bashki. Ti ke për detyrë të kesh veterinarin tënd, e ke me të detyrueshme bile. Jo, se kemi. Po da, po. E kishim, kemi pasur veterinarin. Në strukturë jo thash, është në strukturë, pesë veta thotë specialist kryetar. Po, Në këto pesë veta specialist, njëri duhet të jetë veteriner. Njëri duhet të jetë agronom, që të marrë vesh nga kjo punë tani vjen të gjë ja fut kot. Ja fut ka opet, si them ne. Edhe ta gjë. Lipe edhe këtë të fundit se dua të të flasi kryetari dhe ka specialistët. Këtë këtë orientimet e fermerëve me metoda shkencore ma shpjegon dot. Do të thënë, çfarë orientimi shkencor ke për kryetarët e të Kështu thua këtu për raport. Apo nga e ke marrë të drejtë raport të Lipës ju? Nga e ke marrë më. Po për me me inteligjencë Po pse më ku ku keq e ka kjo gjë? Po ma shpjego më çfarë? Orientimi i fermerëve thua me metoda shkencore. Ja, një një nga metodat shkencore është mbjellja Ore tash u e di, kryetari e di. E kultivarëve. Me çika të shkurtër. Me kokë përpjetë. Ç'është? Mbjellja e kultivarëve me cikël të shkurtër. Misri. Si kush kishte cikël të gjatë misri? Kjo ka pa ujë do ta bëjë. Po. Ju përgjigje, ju përgjigje Altinit një për një bravo. E ka fjalën. Baç, baç i kujt. Jo, pa. Unë e kam shumë besoj se eci me këmbë bashkë ta dytë, bashkë me atë të komunës si ishte. Po. S'ka më komunë. Parcelën, nga që ishte shumë e kalueshme gjatë dimrit, një makinë e atyre të firmës që bëjnë kanale, që lyejnë kanale, ngeli një muaj atje poshtë, apo jo moqeri. Erë me skrep, kaluan që e nxorën, edhe pastaj tërë dimri, para se ta plugoja unë joq, ama kishe kaluar që se ti te parcela, apo jo. Kishe kaluar, se thotë se në që rruga e kalueshme. Apo jo, tani, ajo rrugë është e pakalueshme e të tani. Unë vetë tani edhe ku të dua shkoj. Je pikë ku të vem. E rrugën më të mirë në komplet zonë. Unë aty me makinë isha. Nga vlerësimi teknik që isha. Tani kish një muaj pa dhe shi. Atë vem pas jame të bjesh. Po çfarë do të kur bjesh? Kur s'bie? Po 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 do vetë të. Ta sfidoj. A vete, a vete beharo. Ora behar karura të bëj flumi ta. A tash do të rrugë të prishura janë. Po ja të tëra të prishura. Ora jeni çakull apo se çakull. Si të çakulli në shi, si u hedh ka çakulli në shi. Po të trazojnë me shi, po zotëri. Të trazojnë me lucën çakulli tani, ç'i kemi këtu? O, se do. Rruga tjetër që i kalon, shiko, se kalon e me vetur, që i kalon në Gëzos, i kalon Gëzos tek Ku është Gëzua? Ka kalon. Ja janë propa atje dhe po ja pres në bashki. E ka parë që si që në tjetër S'ka dërguar më njëra ankesë. Ç'i kemi bërë? Ja po e bëjmë ankesën. Po ja e bëjmë ankesën edhe të për Gëzon. Se janë kishtë nga. Pra që janë do një më kuarë. Po Gëzon po ankohet mua, se janë kishtë ta. Ç'është kjo? Do ankohet mua. Do ankohet i zoti. Po ankohet, do ankohet mua dhe po. Se do të ç'është kjo tani? Do vi ai. Se do vi. Duhet të vijë ai. Po si ta marrim ne iniciën, iniciën do vemi. Po e po se është ujë atje, është e e Po ku të vete, më thuaj vendin, që që Atje ku kalove me këmbë. Dhe çfarë do të bëj aty? Mo çfarë do të bëj aty? Po po tjetri i kaloi në parcel, po i kaloi në parcel se rruga atje është e kanë prishur e kanë bërë. Po kuj ç'është ke ti aty mos e s'dim asgjë s'kemi asgjë. Po ti s'e ke as ke fare. Po unë se kam zyrë në në fushë bujqësisë, po të shoh. Ah, po s'bë puna në zyra. Po nga bëj punë. Po ai është këshilltar, ti nuk mund t'i thuash atij ai që Po ç'është kjo ankesë, mo i kalon tjetri në parcel. Dokumenti kur evidenton raste që Po raste evidenton, mo ma thuaj rastin. Ka. O, se do tani mos. Unë si unë si këshilltare do vi të paraqes të dua. Çfarë ankesë? Edhe për të tjerë. E evidentar, jo, rasti që hodha ai ti nuk e ke. Çfarë raste? Tani që janë për rrugën apo për tjetrin që i shkel makina në parcel, se nuk e Ai kuptoj. ai me sa e dëgjova për Ore, ai tha për rruga, mua më kanë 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 shkuar të dimrit të makina parcel, po. E s'kaloni rrugë, se ishte rruga e pakalueshme. Kjo ma ka bërë rrugën. Çfarë Po në dimër tani është e dëmtuar rruga e Po pse më kanë në parcel mua? I po i pasuar. Merri një parcel atë rrethojnë mos u kaloj njeri. Po do kaloj mos rrugë, sa do të rrugën. Ore, po do flasim Tani të bie shi shumë dhe prishet rruga bujqësore, prishet. Po ti po e bëra, jo të rroga. Ju e kam kështu. Po ka mirëmbajtje pa shi, kush e mirëmban? Kush e mirëmban? Po ke bërë rrugën, si që ke bërë atë? Ja, mo që su kënaqur një po i ka nisur. Jepi punon tërë ditën në fushë aty u bluaj në nga dhoma dhe të tëra edhe prapë. Ku? Ka fadroma atje dhe te. E mo të tëra prapë. Ku ma ta bëjë? Po hodha vetë me patron, po hodha Po ka me rroba të të, po që E ke parë rrugën atje dhe te. Po që më të rroga tani, po po se kush do po tani. Po se kam pastruar nga Po rrizu kjo. Po bëhet shumë mirë se s'dini të evidentoni punën tuaj. Ki më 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 s'ka bërë asgjë. Ka bërë ja jo. S'ka bërë asgjë. Po ke bërë ti në thuaj. Po të Po ti në thuaj. Ti pse më jep mua shkak të them s'ke bërë gjë. Jo, Po sa e me punon, po ja nisur për kosha. Ne Ke bërë ti atje. Punon mjeti ditë për ditë, ku ka probleme për atë. Ai ka një muaj me la atje ka ka veshin me me targa sarani. Një muaj. Apo e po qeri. Ai shpin private o ç'ke me atë Po se s'kalon dhe tot po. Po punë e ti ta zgjidhi vetë. Ore po më kalon dhe parcel, ti ma ka rrugën, çfarë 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 thua? Vetë Ti e tani ke plugove, E, e ti ke plugove, po se plugon drejt aty me turbino, po e ke pluguar në anë të rrugës, e ke pluguar edhe pjesën e rrugës. ku mo? Te pjesët e varë la bovës. Drejt me turbino ta kishe marrë, ti ke dalë në pjesa Ku aty, me turbino? Dhe rruga kryesore i ikën poshtë në Sojaku. A do vete t'ja vus puna, si e ta qim për shumë, kisha mos mbaj ujë mbaj dezertori atje. Ore, si të vajtë, të vajtë dezertori. Me këtë turbino. Ti plugove, Po me turbino. ti plugove kundërdara, jo ti plugosh dhe pjesën e rrugës. Rruga është atje, e kam mishur. E kemi bërë rrugën cimba cimba, 3 metra rrugë aty. Rruga është 4 metra dhe e tamati. Tani të flasim, të flasim, Hajde tamati tani. të flasim një punë e bërë, po jo të prishin të vetë. Baci, do bëjmë mbledhje apo? Jo, mo jo, se më thotë ai hipermetri, po, pos prishe, pos... Ajo ta pos bën është mund me pastaj. si mua, ta bën mund me si, s'ka nevojë të marrësh me vetë. Ah, si e ka të kërë prishti. Ati kalova me golf e kalova cimba cimba. Tani dëgjoj. Ka bërë rrugë. Po baci. Folë sa deshe. Jo, po, unë të do të kaloj, Tani unë kushtet debatoni, dëgjoj të debatoni e i mbarove ato debat. Ka në narisht të bëjmë me këshin. Të kem ty edhe atë Liben, Po. se këta të bën ca pyetje ty, unë dhe ti, ke dhe ti pyetje, po, bëj. Po një me këtë material që ke dërguar, që ke bërë këtu te Këshilli Bashkiak, ku ka vetëm e, domethënë, identifikon vetëm këto çka probleme, se çfarë është bërë, ka fare raporti. Vetëm 1 kilometër thotë te zona e Fiores. Ke 70 kilometra Vadic, kanal Vadic, dhe 30 janë gjendje funksionale, 40 donore, 60% nuk funksionojnë fare. Nuk funksionojnë se keni kanalet në Zagori e gjithë atje Nuk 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 e përlikuar. di ku i ke, po nuk ke një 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 raport të cunguar fare. S'ke bërë gjë fare hiç. Identifik. Ato i i ke thënë dhe vjet e pak vjet nuk e di. Çfarë është bërë? Ne duam çfarë është bërë dhe çfarë do bëjmë. Edhe këto kulluset 72 km rrugë dhe aty s'është bërë gjë fare. Nuk e di, keni mjete, s'keni mjete, punohet, s'punohet. Që duam ne këto që ne e dim sa janë. Ne kemi vjet e pa vjet. I bie. Çfarë është bërë dhe ç'do bëhet? Kanalet, unë se njerëz janë, do të thua është ka nevojë për ndërhyrje. Kote bie fare këtu. Punohet as punohet fare, po s'punohet dakord. Mjetet doni, mjete ajo ekskavatori që u ble nga bashkia, kërkuar nga këshilli bashkiak, duhet votohet, duam ata gratis. Se se për asnjë lloj pune. Ko po këta edhe vjet kaq janë, kaq hektar që, kaq shumë metro, kaq kilometra që. Keni bërë si vjet për 2025 vetëm 1 kilometër aty, tek ish Violia. Është kot fare, edhe vit vjet do thuash, sa sa e identifikon që ato këtu, ku tallë. Po se punoni, punoni, po e ke fajin tia, bashkia kush e ka? I ke i ke kërkuar bashkisë për të punuar dhe s'e ka dhënë mjeta, nuk e di. Është kot fare, po s'punohet fare. Nuk i kam. Punoni mos me ty material, mos atë mos e na ofendon në radhë parë. Po të na ofendon, tallësh. Pa dhe gjëra tjera pastaj për veterinarin. Kush ta di, duhet një veterinar. Ka 5 bujqësia, ka 4. Me një veterinar. Kjo bashkia ka shumë bakti ka kujnë sa krerë, nuk e sa krerë, nuk e di. Sa krerë ka, e ke Rreth 18.000. 18.000, po 18.000. Mos e ketë një veteriner, është turp. Jo mos ka thirrë kjo kasa dhe kjo nuk është me drejtori, po ta dish, është sektor, ka qenë sektor. Drejtoria është e veterinarisë, është është në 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 Vlorë, nuk ka këtu që thua vjen nga drejtoria, s'ka drejtori këtu. Këtu është sektor ka qenë dhe Gjirokastra. Një veteriner e ata mas, do kenë ata organi e plot për edhe e tyre, jo të bien më këtu në në bashkinë në Librovë. Të kërkohet një veteriner, nëse struktura janë katër agronom, le të bëjnë tre dhe një veteriner. Këtu si kutalesh, a qisha? Tjetër. Filip, trajtuam dhe në parë në mbledhjen e parë që të shërim. Jemi në prag të mbledhjeve të pranverës tani, po tas janë gati dhe ti pa i kujtë ti dhe në Ke informacion ti për ato fitrat që janë të vaditjet nga kanali, pastruar fitrat që të toka të marrë, që të shtubuan e para dhe e dyta. Megjithëse the si zyrë për informacionin, çfarë vaksinash janë përdorur tani? Për shembull, plasja është bërë, apo e ngjet për andej nga maj nga qershori? Apo bruceloza, për shembull, që ka qenë dhe vatër aty që është dhe në ndjekje. E informacion ti, nëse jemi si zyrë? Këto kisha unë, faleminderit. Në lidhur me pritat që bllokohen për arsye të ujitjes. Ka disa prita që nuk janë hapur. Sa janë? Në Libohovi ata kanë pjesën poshtë poshtë Aty janë aty janë të Por aty ka kolektori është afër dhe prandaj nuk përmbyt. Ndërsa në Suh janë të hapura Ku? Në Suh. Në Suh kanë qenë mbyllura? Kanë qenë mbyllura, kanë qenë mbyllura i kam hapur unë para një muaji. Ka një pyetje në këshillar? Ndërsa për vaksinën, nuk jam në dijeni. Para 3 muajsh, unë kam dhënë një, kam lexuar një informacion me të dhëna të marra nga sektori i veterinarisë, për vitin e kaluar vaksinat janë por. Ndërsa për sivjet të plasë sjellin në vonë, edhe fermerëve drejtë e refuzojnë, sepse humbja e qumështit është një gjë jashtë afatit, jo sa të vetë. Unë në plasje të të fshatin e Samirës, që ka pasur disa vatra. Mirë, ne e dimë që s'është kompetencë po ne i mbulojmë këta fermerë. Në zonën tonë ja do ta kërkojmë ne. Ta shërbejë. Edhe një minutë. Për 2025-ën, Po ti be, herë tjetër, një tjetër, ose edhe me shifra mos i vjen fare më Me shifra? Jo, jo, me shifra s'vjen fare, ka bërë dhe këtë, ke bërë dhe Tani këtë. lidhur me shifra. Ke bërë, ma, me shifra. Zyra e shërbimeve, që kryen punime, Oliver, do të merren të gjitha të dhënat. Ma dhe unë si këshilltar që i bëjmë këtë. Kam shumë pak. Kam dhe unë, po në fund. Se kam shumë të përse. Unë e di shumë mirë që ti je shumë i impenjuar dhe shumë i angazhuar dhe shumë i lidhur me Kosovën. Gjitha këtë pyetje që duhet të bëjmë këta këshilltar, të tëra, pa përjashtim. Edhe që nga fillimi i parë, dhe me duke të fundit, të tëra i ke të gjitha pyetjet. Unë më thua, Sa ka qenë fondi i planifikuar nga Këshilli Bashkiak për vitin që kaloi për të investuar në bujqësi? Sa është investuar? Dhe a ke menduar, ke bërë planifikim për vitin 2026, me që nuk është nuk është ka kaluar akoma planifikimi për investimet në bashki? I ke bërë azhurnimin e kanalit të punës dhe a e ke nxjerrë gjithë totalin dhe vlerën se sa të nevojitet ty për të pastruar gjithë territorin e kanalit. E dyta, pritat që kanë qenë vitin e kaluar, në çdo mbledhje që kemi bërë dhe kontakt kemi pasur me bujqësinë, ti jo që nuk i di. Nuk e di që nuk i di. Sepse ti asnjëherë nuk e ke marrë përsipër me gjithë ndërhyrjen time, me gjithë komunikimin tim. Të kam kërkuar të vesh çizmet një ditë dhe të marrësh të tre ata pjesëtarët e ty tuj këtu në zyrë dhe të vish tek mua dhe ta fillojmë verifikimin e situatës të bujqësisë që nga vrau Granzia të kanë thënë derisa dalim në Stojan. Nuk e ke marrë përsipër dhe nuk e ke begenisur as ti, as zyra jote, as njëri prej jush që ta bëni. Dhe jam i bindur që ju qesilshe po mendoni dhe tani se çfarë do bëni për vitin 2026. Për sa i përket gjendjes reale të kanaleve vaditëse. Kanalet vaditëse që pas shirave të mëdha, sidomos vëdyshi, dhe ka qenë në atë gjendje që ka qenë vjet në përfundim të vaditjes, e njëjta situatë është edhe sot. Ajo nuk është aty ajo do të tyre për të kulluar. Para ca ditësh kanë ardhur ata, para ca ditë 15 ditë. Kanë bërë një kalim tek vëdyshi ku kalon me makinë. Aty ku kalon me makinë, edhe aty ku s'kalon me makinë. Panë tërthorazi një pjesë të sipërfaqes, por ata nuk e ndjejnë përgjegjësinë ndaj fermerëve dhe nga njerëzit siç duhet ta ndjesh ti dhe zyra jote. Të kam thënë, të kam dhënë informat. Ja kam dhënë kryetarit në zyrë. Të kam thënë do të bësh azhurnimin e kanaleve një për një dhe në bazë të këtij formati do të planifikim. Nuk e di me ke bërë apo se. Para ca ditësh të kam kontaktuar dhe më ke thënë që ka ardhur i zoti dhe në bujqësi, ka ardhur inxhinieri. Nuk e di nëse ka ardhur. Gënjur apo de facto, se se kam parë. Po ka, po të kishte ardhur, do ishte mirë të ishe sot këtu, pak të na prezanton të shikojnë dhe si individ, por edhe si specialist bujqësie. Sa i përket shërbimeve veterinare, shërbimeve veterinare vini dhe kemi çuar dhe të tjera, shërbimeve veterinare. Ta mbuloj një veterinar, por kjo nuk është vetëm përgjegjësia e bashkisë sonë, shërbimet veterinare mbulon ajo sektori veterinar i qendrës që është ineficient. Është, ne kemi kërkuar që të shkrihet fare të gjithë specialistët veterinerë bujqësor, janë në drejtorinë e bujqësisë aktuale që i marrin para po, të kalojnë nëpër nëpër bashkia përkatëse që t'i forcojnë, sepse ata të tëra të dhënat i marrin nga bashkitë. S'dinë ata se ku është fusha. Herë tjetër mos gënje për këtë se në fakt e vjeru ose azhurnon me të, zbrit në kontakton me të. Tani që erdhi Po dhe fermer mos i beso, po shko verifikoj realisht se që të thuash këtu, e kemi orientuar fermerin për të bërë mbjellje shkencore. Edhe Abedin Qiqi nuk flisi me të Edhe ty nuk të shkon për shtat, mund të mashtrosh mund të gënjesh. Të paktën ti e di që unë sektorin e bujqësisë e di përmendësh. Gjithë situatën që nga që nga Kakavia, po, po ta zë që nga Glina deri në deri në Stojan. Ato investimet e mëdha që bëhen, se më ke shkruar këtu edhe për rrjetin vaditës e të Bulos, se u bë investimi i madh siç po bëhet tani aktualisht në në Stojan. Edhe në ca para kohë. Sepse ju nuk jeni në gjendje të bëjë këtë punë se çfarë. S'keni as preventiv tani, as projekte aty vetë. Dhe nëse keni, nuk po e zbatoni, nuk po e kontrolloni. Ashtu si kurse nuk po kontrollon shumë gjëra tjera. Bujqësia nuk është është fabrikë pa çati. E ta fermerët edhe para për tokë dhe din mirë, shumë mirë. E hiqini një herë, dini një herë nga zyra dhe zbritni në fushë. Pak të një herë të vetëm, o i vit. Bëmi të gjatë. Vajtëm gati në 9 muaj që kemi marrë eskavator në rrugë. Të shërbyer bujqësisë. Atë eskavator me ato 60 milion lekë nuk e bëm. U nga fondi për të për investim në bujqësi, nuk e bëm për të bërë për të thyer gurë dhe për gjatë për të bërë gjatë. Që ndoshta edhe ato janë të domosdoshme. Ose morën pra. Dhe këtu është përgjegjësia jote kryesore. Që ti si ke dalë për zot, ati, ati eskavatori dhe bujqësisë. E ke evidentuar ku ke pastruar. Dhe ke bërë rrugë ti në gjendje, ke nxjerrë rrugët e 1, 2, 3, 5. Cila rrugë? Mund më thuash, sa ditë ka punuar skrepi në bujqësi, sa ditë? Po je në gjendje, ditë të shumë e Ju kam shkuar, rrugë, të di unë. Dhe mos u kujto të më gënjesh. Këtë dhe sa gënjen tonë. Më shumë ka punuar në zonën urbane, jo në zonën bujqësore. Pse mos e gënjen për ka tre vete të bëjë. Tani, për strukturën e mbjelljes, atë nuk e përcakton dot ti. Po se përcakton. Ti mund ta evidentosh një siç ke evidentuar ato ato kanalet që duhen bërë, të evidentosh sa janë bërë. Po e di sa sa hektar me jonxha mbjell sot. Ato i thashë kur të mbjellë Jo, as edhe si përcakton do ti, po kur të mbijë do të shikosh. Kur të përfundoj. Nëse do, nëse do fluturosh gjakullin në një dron në sipërfaqe, hajde po. Kur të përfundoj. E, kur të përfundoj se se djesh ka filluar. Lipe, ke ndonjë përgjigje për kryetar? Se po e dëgjova me vëmendje. Sa nga ato përgjigje. Kam, po, dhe dhe për Po, po, pse i përgjigje ti se s'po i kthen asaj ti? Po jo, s'ka mbaruar. Nuk ta kam dhënë të drejtë akoma, e kam dhënë akoma të përgjigje. Pastaj do komunikojmë prapë, do të prapë bashkë. Jo, po, se do të Sa do të shkoj. Se unë e pashë se shkoi ti në vetë. Shkoi ti. Ashtu i po. Ha. No, mo, Kush është drejt? Tani, Po, jo, po. Po leo tani. për azhurnimin e kanaleve, se aty e ke Nuk e di ti se po kam unë. pikën, pikën, I di të thoj se ju preku të gjithë dhe mua e keni. janë, janë planifikuar kanalet që. Do të pastrohen. Po je në analizë çka ke realizuar o vlla. Tani tani të lutem, të lutem se po bëhemi holi be. Tani të lutem se po po na po na ofendon aty po. Ma mirë ne mos po fare. Po veç të përgjigj po vazhdo, është me ndershme. Tani I planifikuar edhe veti pa i planifikuar. Shkele vite ti dhe baci mu grova edhe i dëgjova. Tani e kam unë ato. Okej, po. Se ke qenë dhe mua. Më fal, të kërkoj ndjesë kryetar. Tani më pyete lidhur me ashpërsimin e kanaleve. Ne kemi nxjerrë planifikimin e kanaleve që na duhen, si më të domosdoshëm, dhe i janë dhënë inxhinierit të ri, ai që më që t'u përgjigja. Ai do të gjithë kanalet që janë planifikuar, që janë më të domosdoshëm, i janë transmetuar atij. Dhe ai do të nxjerrë volumet, gjithë preventimin. Është në proces, po punon. Punon. Po. Muara, i vajta para ka. Për pritat. Ndoshta dhe të gjitha pritat jam dakord, unë, unë nuk i di, sepse i teket njëri dhe e bllokon. Por, shumica e pritave që kanë qenë problematike janë evidentuar dhe janë hapur. Po janë hapur. Sa konkretisht? Po një prit mua po ke hapur. Te Çomba. Jo, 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 jo te ti. Jo te ti, te ai që ka partit si e ka. Dhe ti vajti për prita? Di prita. Pra e të qimë sasi. Te qimë. Te perla. Ti ishte nga ne poshtë. Këtë të vadicja po të kusë. Te vullusi. Se për të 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 qimë. Te qimë e qimë për misri, qimi ankoj. Qimi ankoj. Po, tjetë. Ka, janë pritat poshtë që nuk janë. Ku në gjënë? Janë pritat te kanali poshtë Fjoresh. Sa për ne? Po sa tani unë nuk i... Ka disa prita. Pse nuk ke, ke kaq guxim të thuash e kaq iniciativë? Të thuash, unë se ka dhe Sa më thua ne kaq? Unë nuk e kam, nuk e kam parë fare. Unë ta them, unë pas e Jo, më thuaj të marrë, unë nuk e kam verifikuar fare. Dhe unë pres që po qahu ndonjëri, duhet ta pushon. Këtë nuk ka. Pse se thua? Dhe dhe them. Po thuaj, Po thuaj ashtu si që. Po thuaj si që Dhe thuaj. dhe them për arsye sepse territori është kaq i madh, Sa që ti nuk hap duhet hap dot me gjerësinë e duar. Apo. Kaq i madh. Ti do vjen zonë. që se Ti nuk je kalama. Ke që ka kaq i madh. Kush ta di ti kush bën atë? Sa ditë ka ditë? Ka 365 ditë, sa ditë punon? Punon 300 ditë apo 200 ditë? Në 200 ditë sa ke bajtur në Rusi? Ku i ke shkelur më fushën? Më thua mua, ai kaq e madh, kush e madh? Mi se ke e ke tu. Sa se ke sipërfaqe tënde nga nga të dy shela? Të kam thënë gjithë mish me shqipësi hajde me mua, një ditë do ta bëjmë tash, nga Bragorancia në Stojan. Ç'është kjo? Ç'më thua? Të bëra, të bëra bravo dhe në muaj, kaq i madh, sa i numërove ti. Unë vi në çdo moment. Ku vjen në, në, në Në zyrë? çdo moment. Në zyrë vjen. Sa ke po s'ke ardhur. Ku ke ardhur? Katër prita e ke një vend atje në mund fund parcelës time, që kam bërë për të vadim. Katër mund atë lapidar. Katër i shko aty si të shikoj. Njëra mbas tjetrës. Dhe ujë vetë sot, tani, të vesh tani, kthehet në parcelë. Në një vend. Pa le te kolektori që atë të kolektori juve as jo begenis se di që ka bordi kullimit edhe. Pak rëndësi ka, se ka harxhuar shteti ka pastruar kolektor. Nuk duhet ta di fare. Ke bërë rrugët, cilat rrugë ke bërë? Ku i ke bërë? Ku ka nevojë një ditë me, më dërgoi mua një ditë jashtë dhe mora unë që tita janë dhe më shumë hapë gropa të sa bëri rrugën. Ato bëre ti. Çfarë bërë? Apo tua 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 Bekim Beleri e dërgova një ditë atje ku nuk duhet kishe planifikuar të pastrimin që bëre në në atë asfaltit atje që çove Bekimin, të Bekimi përse e bëre? E kishe planifikuar? Apo dua kua Bekimi. Ky është ajo atje, sa ankohet njëri, shpera tjetër. Ankohet tjetri, shpera tjetër, se e ke të planifikuar, duhet ta bësh, duhet ta bësh, pa rëndësi. Prandaj tha që u anko, u qa njëri me të pushon. Kjo është detyra jote. Kështu bëhet detyra mua. o. Tani, unë prandaj kam për, kam për planifikim. Po mbase ke inxhinieri që të Po, kryetar. I bëj një pyetje inxhinierit tonë, Kemi nëse një kemi tjetër, këtu kemi një tjetër nga ato që thash unë për thënë. Jo, jo, për këtë e kam. Me inxhinier, e kam me inxhinier, s'kam lipen se njoh fare unë. E mirë, mo, po po i them lipe se nuk e dhe jam për lipe si bravo. Ja, ma. Po inxhinier. Po. Në në profesionin tënd, ndërtimi i pritave në kanalet kulluese ndikon në prishjen e strukturës së tokës? Patjetër. Do ndikon. Po nuk i unë ndërtimi i pritave nuk e quaj që kullon në kanale. Okej, tani. Me sa di unë kanalet kulluese janë të gjitha pjesë e administrimit të bashkisë apo jo? Në këto kullueset mirë thash. Të dyta e treta. Të dyta, të treta. E, ato që Ndaj jo kryesore. Jo, jo, dhe i pari i punë. Një sekond, nuk flas me ty. Të lutem mbështetu se do të shikoj Po, direksionin, se më më më, Okej. më ndikon keq atje. Apo dil atje ti çmëri nuk kam me lidhjen e tij. Tani, kanalet kulluese apo të dyta e të treta janë në territorin e bashkisë. Apo jo. Dhe në momentin që ju nuk keni ndonjë informacion, tani ty të flasi pjesëtari i bashkisë, jo si nuk keni informacion, unë mendoj që me që se e pjesë e kësaj mbledhje, t'i dërgohet kryetarit të bashkisë një relacion për zyrën e bujqësisë ku t'i tërhiqet vëmendje që nuk ka fuqi administruese mbi territorin e saj që administron. Pasi, të gjitha ato që raportoi zyra e bujqësisë këtu, që për mua janë të gjitha gënjeshtra, por ata kanë punuar vërtet, po kanë punuar në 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 kundërshtim me apo në në të keqe të fermerëve, duke prishur, duke i lejuar t'i prishë struktura e tokës, duke mos ndikuar dot as në ardhjen apo si quhen këto, nuk e di ta shoh, këto, domethënë që kushtet atmosferike që përmbjellin, domethënë zyra e bujqësisë ka qenë pengesë. Dhe unë mendoj që t'i dërgohet kryetarit të bashkisë, meqenëse nuk është prezent një informacion dhe të marrë masa për zyrën e bujqësisë. Sepse të njëjtat gjëra në 3 vjet dhe në 4 vjet, unë nuk mendoj se mund të jenë të njëjtat gjëra. Sepse shërbimet apo nevojat janë edhe të ndryshme, janë edhe të gjithanshme. Këtu nuk është bërë, unë shoh që këtu mjetet punojnë dhe zyra e bujqësisë nuk di se ku punohet që të vi sot na japi një informacion të saj. Domethënë vjen këtu, raporton dhe vjen i pa përgatitur që të thotë, dhe ne na lind e drejta të themi që s'është bërë asgjë sepse nga zyra e bujqësisë na thonë që nuk është bërë asgjë, për përsëritet e njëjta gjë tre herë, janë bërë rrugë, janë bërë rrugë, janë bërë rrugë nëpër parcele. Unë nuk e di, kisha edhe një pyetje tjetër për në kryetarin, por meqenëse kishte punë dhe e la vendin bosh, nuk e di kush do t'ia transmetoj. Por, ky ngriti dhe tha një problem që çështja e vaksinimit nuk është përgjegjësi e jona. A ka ndonjë detyrim karshi qytetarëve kjo bashki për të gjitha funksionet e deleguara, që do të thotë për shërbimet që ujësjellësi kryen në komunitetin apo në territorin tonë, që drejtoria e elektrike kryen në territorin tonë, që të gjitha këto drejtori të tjera kryejnë funksionet në territorin tonë. Ne kemi ndonjë përgjegjësi karshi këtyre qytetarëve që këtyre drejtorive të marrim apo të japim informacion apo të kemi një lloj bashkëpunimi që të kryhen në kohë të gjitha këto gjëra? Sepse kryet nënkryetari na tha që nuk është kompetenca le atë gjë. Dhe zoti lëm, hajde ti lëm. Mos ndoshta ne kërkojmë gjëra kot. ore. Ndoshta ligji ka hequr këto të drejta dhe ne tani kërkojmë kot. Por ama, si këshilltar që jemi dhe unë kam kështu që të vi inspektori i bujqësisë dhe të tallet hapur me këtë këshill, unë nuk mund ta lejoj. Dhe unë do doja kryetar, nuk e di, po që herë tjetër, relacionet le të na japin ose kryetari i bashkisë ose nënkryetar që për mendimin tim ndoshta mund të jenë çik më të përgjegjshëm se sa ky që foli deri tani. Kemi tjetër? Mari, Jo, jo, maro. ka ndonjë tjetër nga këshilltarët? Nuk ka. 300 lekë në muajin e kaluar, po të thonë që muajin e kaluar. Keni ndryshim, keni një Jo, nuk kam asnjë ndryshim. ndryshim. Keni një ashtu. Këtë muaj s'kemi asnjë ndryshim. Nuk e. Po ka ndonjë ashtu ka kështu kemi para përvati. Ha? Kryetar, Uro. herën e parë bëmë një diskutim dhe thamë domethënë që të paktën të gjithë personave juve si zyrë duhet që t'i rishikoni. Domethënë. Dhe ideja është që këtu mund të ketë edhe familjar të tjerë që mund të jenë në nevoja të tilla. Nuk e di, është bërë një ndryshim apo është lënë prapë e njëjta gjë? Njësisht ajo. A, po i ndjes, mbase do i... U diskutuan një më një të gjithë, gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak pranuan fillimin, unë bëra pjesën time të punës. Anëtarët e Këshillit Edhe një pranuan pyetje tjetër, e familja në Labo është futur në skemën e ndihmës ekonomike? Skema e ndihmës së fut çdo muaj nuk ka dalë fituese dhe e vendos në procesin e bashkisë. Klikojmë çdo muaj në sistem dhe nuk del fituese. Për pikë të pamjaftueshme. Dhe ku del ai se nuk e shoh gjatë fundit në këto lista. Ose Shikoni. kam... Shikojmë fare. Ah, Pensionin familjar kanë fituar ata fëmijë janë në shkollë. Jo, Asnjë s'kan jo, përfituar. nuk kanë. Kryetar, me që se kisha fjalën, nuk e di, po ajo familje në në bazë të duhet të trajtuar në Si do të Nuk e di, se ne vajtëm dhe pamë atë domethënë, duke patur dhe rastin, do të falenderoj dhe Elisabetën që në iniciativën e saj bëri një një farë donacioni aty tek ajo familje, po aty është një problem që fëmijët vetë në shkollë, në shi në diell dhe zbresin lavor të poshtë. Ë, tjetra, aty janë ë, tre gra dhe dy fëmijë. Domethënë nuk është se ka një fuqi punëtore që t'i dali për zot. Nuk e di ç'keni menduar, domethënë thjesht me këtë 50.000 lekë që justifikohen kërkesat e tyre. Jo, në Simone, unë atë që mendova dhe e pata si ide, në qoftë se pranoni ju, që asaj të jepet një shumë më e madhe. Do të thënë qoftë se bashkë, fondi është, fond ka, në asaj të japin një shumë më të madhe. Po lejohet? Po ajo është në dorën tuaj, ato janë lekë Po dhe një formë të veçantë shpërblimi. Jo, jo, nuk është në formë të veçantë. Jo, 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 them unë, veç asaj. Një Ah, formë nuk e një di. masë shpërblimi buxhetin e ri. Ë, Shiko, ajo është në momentin që Mirë, veç asaj fondi mirë. është për këto për këto raste. Nëse janë Unë e vëra dhe parasire, këta persona që kemi, të bëhet dhe një ndryshim i pagesë, nuk është thënë që kemi fiks një pagesë. Në qoftë se ajo do dilte fituese nga skema e ndihmës ekonomike, do vende diku te 75-80 mijë lekë. Plus që do merrte edhe kompensimin e 6 600 lekë të reja të fëmijëve që janë në shkollë, dhe diku do vende te 80 mijë lekë. Ose ju pranoni, se është e dorën tuaj kjo gjë. Nuk është nuk është se ka një ligj që Unë do isha një çik në, në një trajtim më ndryshe, jo do më thjesht ne t'japim këto lekët. Ë, nuk e di, mendojeni dhe ne i sillni mbledhjen tjetër, për shembull të kalohet një një fond total vjetor dhe ajo fond total jo në sasi lekësh, po t'i vën ose ushqime ose nuk e di, do më duhet duhet gjetur nga ju kjo gjë. Dhe kjo gjë po. Sepse dhënia e lekëve kesh nuk i dihet fundit se ku vet. Po më më çrëndsi ka tani. Nuk e di, atë pjesë dakord. Tani ndaj dhe ndaj jeni si zyrë që duhet të shikoni një çik më me bashkëpunim me këto me këto fondacione në bashkëpunim. me- Por ne vajtëm në një familje aty që ata janë të gjithë e kanë nga një burr, domethënë se këtu shohim që ka burra mos i zë me emra, çrëndsi ka se të gjithë në në, në atë hall janë, por që ajo familje është një familje me tre gra, sepse ajo ka edhe vjerën, edhe tezen e burrit, të ish burrit, edhe dy fëmijë. Domethënë është një dhe nuk mund të çojmë super, duhet gjetur një zgjidhje, na e sill. Jo, jo, nuk i ngre super, nuk ka, e, i ngrita super për faktin Jo, se ajo ka ka një bërë rëndësi. punën. Por e la jashtë Jo, fondit nuk tënd. është puna, Po jo, kupton, jo. jashtë fondit tënd. Ja, aty po, aty po. Sepse është përgjegjësia juaj që të na sillni një një ide ose nuk e di hollësisht si mund ta quajmë, më kupton? Po, aty po ta. Dhe Unë edhe si ide ishim të bëjmë një pjesë pak ushqimore, por që të bëhet pak ushqimore është pak më e vështirë se duhet të kalojmë tani kalojmë të tëra me procedura. Kush ta tha që është e vështirë? Është çështja të kalojnë me tender, me diçka të Po, pse është e vështirë? Dhe i, i bie që një pjesë e kësaj, të ne ta heqim e hodha site, po nuk e dim qoftë se Kujt ja hodha site dhe ta kundërshtoj? Nuk e kundërshtoj njeri, po thjesht është çështje procedure. Atëherë, kush ta thot këtë, kush ta thot këtë nuk e ka sensin se ç'është procedura. Sepse po të shikosh, procedura është Jo, pse, më fal, pse jo lek, nuk e kuptova pastaj. Jo, e di ku ke ideja lekëve. Ideja lekëve është se për shembull, dhe këta që kemi ndihmë ekonomike, kanë nevoja të ndryshme. Për shembull, nëse ti ia jep pako ushqimore në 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 idenë e asaj që ai mund të dhe, për shembull ke një burrë të vetëm, të zëmë. Burrit të vetëm nuk do t'i shpiesh miell dhe makarona, ti bësh, ora ti marrësh gjëra të konservuara, për shembull, ose gjëra të tilla që mund të t'i konsumojë. E para, e dyta, nga momenti që ti jep pako ushqimore, je e bindur që ato pako ushqimore konsumohen. Sa kur ti jep lekun, Jemi Ço ta bëj lekun ato? Do vetë ta bëj ati. Jemi online. Po më fal, flas për këtë rast. Po, jeti ja i shikon. E grala në përgjithësi. Gruaja do mundohet të nikoqire pse Po, jeti. Po, nuk e bësh vetëm Se s'doja të flisja se kujtoja se mos ishim online, më kupton? Po, ta bësh Ajo është një familje që nuk din ta kulla drejtësi. Është e tjetër. Do të kjo është Nuk e di me çfarë keq. Është në marrin biskota e çokoladë. Ah, bravo. Po tani po të marrin biskota, të mos marrin bukën, të ta bëjnë. Po tani Jo, nuk është ashtu. Nuk qe të Po s'ke, s'ke mama, vjehrrën ose? Nuk ka kushti menaxhim. Nuk ka kushti menaxhim. Po tani, ku ka, ku ka, ku ka, ku ka.